ajo që më bëri, nuk më bëri përshtype, po më mbeti mend për t'ja u thënë është vuajre se është një voltana, nuk e di e njihni ju. Ajo e Molotovit. Ajo e Bashkisë Shkodrës që thotë e dua shumë Molotovin, më ç'është Molotovi dhe fillon dhe i dridhet dhe zonit thosh ti çka kanë mend kjo kur flet për Molotovin. Kishte nxjerr urdhër që të gjithë në punë në Bashkinë e Shkodrës, ku nuk punohet ka 4 vjet. Të gjithë në punë, nga ora 7 e mjesit, se kanë filluar me këto orare të vogla. Ky tjetri doli në 4 mjesit në zyrë. Doli në 4 mjesit, ajo që është pronto pizza. Është, po është, jo, është fati madhë. Dëgjoni këtu, është e dhimbshme, po është e fati madhë. Se vërtet, duke dash dhe duke bërë jo pak, dëm, për ta bërë Shqipërinë cop-cop, e për ta kthyrë në zhele në sytë e botës, po bëjnë zhele në sytë e popullit. Nëse, kjo kërkon të gjithë në punë, nga ora 7, thoshte, deri në 7 darkës. Do me thënë, ka frikë të ashti, se edhe ata që kanë bashki, do shkojnë të votojnë, edhe do t'i japin lamtumirën Molotanës.